Prapë me Olën? Jo, s'dua unë, flas kur dua me Olën. Se nuk fle, jo të flasësh. A të fle? Jo, jo. Flej vetëm unë. Ose me Lorin. Pse kështu? Lorin ka ardhë mbrëmë. O Lali, të lutem të ma sjellësh shishe uji. Ah. Shishe. Pa. Me, me ish kunatën. Tani, Me ish kunatën. Shumë bukur do ishte, përqafohu me Olën, edhe je në rregull. O ja, ça po thua? A po të dhemb koka? Shumë. Po ça po thua? Ah, ato që them kur më dhemb koka. Do të zihemi. Se unë... Merru. Ju mirë që bajtot, tani të zihemi. Ça do ti tani? Po Shimi, që pas ke qenë moj ti, po dil moj nga shpia moj se na na tmerrove dynja. Ti thua shyqyr që u futa. Ti atë Po thua dil o shyqyr që grua u futa. largo nga jetët tona. Shyqyr që u futa në këtë Largo nga shtëpi. jetët Se ju tona. solla harmonin. Ju hapa kokordok të syrit. Po Ju hapa kokordok të syrit se ishit gjithë gjëkundi. Po, gjithë dynja. Jo, mos ishte Ola, jo, jo. Ashtu të ishit me njëri tjetrin, hiç gjëkundi. Ajo si duket ka ardhur në mision, se di kush e ka dërguar. Ja, s'kan E dërguar ato që na shkruajnë ne? Vala. Vala, edhe Tim Laerti. Atë s'ta thonë dot, se është informacion e jashtë. Atë, po që s'besoj. E, Tim Laerti ka qenë parë që na kanë dërguar dronet e dyve.